pas 100. Po përshëndesin njëri tjetrin pas një kohë të gjatë. Kryeministri i Kosovës Abdulla Hoti bashkë me kryeparlamentaren Vjosa Osmani erdhën në vështrejtë të hënën te kryetari Gjafer Tahiri për të kryer një detyrë. Këta tre së bashku bën zbulimin e shtatorës së ish-ministrit të mbrojtjes Ahmet Krasniqi në sheshin që do të mbajë edhe emrin e tij. Këtu i pari e merr fjalën i koçiri Gjafer Tahiri, i cili tha se vepra e Krasniqit te kalon gjyrimet partijake. Jam shumë i privilegjuar që sot zbulojmë bashkë me ju miq të respektuar e bashkë me qytetarët e vushtrez dhe gjithë Kosovës, bashkë me bashkëluftetarët e kolonel Ahmet Krasniqi, shtatorën e kolonelit dhe inaugurojmë sheshin e kolonelit. Por është e para e kuvendit Vjosa Osmani, ajo që kërkoj nga Tirana zyrtare zbardhjen e vrasjes së Ahmet Krasniqit. Sot për kolonelin thuhet e shkruhet shumë çka, por për kolonelin ende nuk është bërë gjë. Që vrasja e tij të zbardhet dhe që autorët të vihen para drejtësisë. E pikërisht në përvjetorin e vrasjes së kolonelit, i pari i ekzekutivit Abdulla Hoti pati vetëm lavde për të. Dita sotme shënon kthimin e tij përfundimtar ndër ne, ashtu siç ishte ai një jetë i urtë, vizionar, profesionist, shkëlqyer ushtarak, njëri i fjalës dhe i sakrificës. Ky përurim nuk kaloi pa valle me veshje kombëtare e plisa të bardhë. Ndërkohë krejt në fund të këtij aktiviteti, politikan e familjar të Ahmet Krasniqit që u vra më 21 shtator 1998 bën homazhe e sollën lule pranë bustit të ri.